E po gjithmonë jemi mësuar që ne femrat më duk bukur. Me vnuni unë tre, një par butë treja, flok extension, veshët bukra, barkun me ek, gjoksin me rrit, prapanicën gjithashto. E shumë shpesh ma shkët dy qysh kanë qenë, ha qysh kanë qëllu. Mirë për kove të fundit, është bërë trend dhe ka plot mundësi që edhe ma shkët më duk bukur. Kësaj radhe kam fjallin për mashkujt e estrades apo fytyra tona publike të cilat i kanë mbjellur flokët. Se kush janë ata dhe si janë dukur dikur e si duken tani, na i kalzon më së miri historia përgatitur nga kolegu Inar Tantelaku. Me kalimin e viteve, paraqitja publike është bërë një nga faktorët kryesor për personazhet e njohur. Nuk ka dalë nga ata që nuk janë të kuruara deri në detajin e fundit, e jo vetëm nga veshja, por edhe në ndërhyrjet e trajtimet kirurgjikale. Femrat dominojnë në këtë trend, por jo më. Nëse bëjmë sfidën e fundit që u bë virale, The Year Challenge, apo përshtatur në Shqip, ndryshimet në 10 vjet, shohim që meshkujt e showbizit kanë posuar ndryshime, sidomos në flokët e tyre. Sot ata duken kështu, por jo gjithmonë kishin këtë volum të flokëve. Në këtë listë kemi vendosur të prezantojmë disa nga meshkujt e njohur nga Kosova e Shqipëria, që vendosën të ndjekin trendin e ri. Nisim nga Gjiko. Reperi një kohë vendosë të shfaqe me kapele gjatë gjithë kohës, e pastaj të largoj atë për të dukur kështu. Mirë po Azreni nuk ishte këtë paraqitje para disa kohësh, e këtë e konfirmon kjo imazh. Njëjtë si kur Gjiko veproi edhe aktori i famshëm i humorit Vedat Bajrami, ku lehtësisht mund të shihet ndërhyrja në flokët e tij e madje këtë intervenim artisti e ka bërë në Turqi. Ti trendi nuk i iki as më i madhi në vend, Getar Selimi. Jo vetëm veshjet luksoze bien në sy, por edhe intervenimi në kokën e tij. Flokët me shumicë të getit nuk ishin gjithmonë atë. Kur je pjesë e ekranit çdo javë me emision, pa dyshim që duhet kuruar paraqitja televizive, e kjo gjë duket se ka ndikuar edhe te Naima Baze. Prezantuesi dhe këngëtari kove të fundit është faqur me imazhin e tij të ri ku kuptohet mbjellja që i ka bërë flokëve. Rëndëjtë që dihojtë që këto momente jeni me ndrimin e natës, po nisim kështu... Kur jemi tek prezentuesi televiziv, ndër të pare që bërin dëhyje të këtil, ishte moderatori emisionit Nena Klan Kosova, Alauddin Hamiti. Por ndryshin nga shumë të tjerë që janë munduar të afshenjë këtë gjë, Dini nuk e ka pasur problem të tregoj. Ta dija se një dit nuk do të t'ke. Edhe prezentuesit e televizionit Klan në Shqipëri kanë bërë ndryshimin të tilla. Ardi Gjebrea ishte ndër të parët atje që vendosi të mbjellë flokët e të ketë imazhin e dëshiruar, për të pasuar më vonë edhe nga kolegu i tij Arjan Çani. Madje Çani për të qenë në formë humbi edhe peshë, duke mos qenë që konkurenca t'i marrë vëmendjen as me emision, por as me paraqitje. Së fundmi në Shqipëri është përfolur edhe për mbjelljen e flokëve nga Landi i Westside Family, një gjë për të cilën ai ka refuzuar të përgjigjet, por që gjërat në të tilla raste shihen. Këta janë disa nga emrat e njohur që vendosën të përcjellin trendin e ri e të duken in. Kujdes, kjo nuk është kritik, thjesht përgëzim për kujdesin e paraqitjes.